Evet, bak seni orada. Haydi, haydi. Haydi. Çıştanı bak seni orada. O mir be dubul, mir. Mir be ba, mir. Kaya kimsin işte o? Dar pak par pet ka fusat sof sakat. Ana ni mir, vesva, hey, hey, kada ala. Kuşkan, kada ala. Hey. Kire. Apı mi kavur zan? Çatal cemte to. Çalı ka kriyustriyen e çalı ya. Bili ya ve cemte to. Koy şiiz. Mahalas çeytan. Ke teyim na ti du une këto. Ka dal be du. Po më rime be gjem të mi. Hala me buks po frinë sa duhet. Vjen edhe kjo dit. Vjen. Ska për beshkue. E, e, ka da, ka da, e. Ha dale. Ha bre du, ha, ha. Unë stash më kalëzohu mu kështo, kështo. Shko, bani listën edhe bëmë të shpia, se në shpia të shku. Listën të shpia. A u bo? Hajde. Dulla, shumë ngushtove, po ma nejse herë li koftë. Ha, cët, haj. E. E, iska. Po, ti di ka shpia bëh nejma. A bëh shesh do të thonë. Që në bëve qanë këti dullës nuk ka laf me kur gjohë ati. O atina një bishë sakice, shpinën me apo ma butë se bakë. Uj, dhe mos njën duke mos bërtit shumë se... Kuku për neve mos njën. Në të një, për në të një, shka mo. Tu ja shri udhën që gjishtu. Aha, shka që farë gjenjë dhe kina ardhë. O ti be. E rifi është asgën be, bagjome nuk ja kanë gjitë jemi dulla me 7 zemre. Dulla me 7 zemra. Heca unë ka shpia se baban që të vakë do të më shove në shpia të ta shot ka o borit prejki i nesër. Ani, ani, hajë s'ka problem. 7 zemra. Rri po të kallim me që këtë kam qef. A si po ka përsh. Këtë që va o plakra me t'lije po ma qënë malë. O fëmitë mi. Dojnë gjallin me ma morë në ushtëri. Muhammedinin. Kur thanë bë? E, me atë pizdullën uzdat e të mparzit. Si qenë u hake me muë. Dulla? Dulla, dulla. Po pse be si a ke kuq një shpull be tali shati kua be, pa hala ma be ti ke bo. O, bre gjalli, shpulla kolaj shpulla. O gjall, ata janë të lidhëm me qëmet janë të fort. E, kush janë ata, kush janë. Vakte e danë ata me qëmet janë lidhë, e jo me katon. O, ja, bab, ma be se tutna, mos lidh një pun ma si njerëzi. O, bre bi, o, bre bi. Me qasi njerëz, a duhet me i vra, e me lishu katundin, e me hynë burg, apo me shku për qefi, s'ka që dërqare. A u ka prejk edhe të ti? A u ka prejk edhe të ti? Po, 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 vëllë, shumë ka... E sa për burg, lënë ma mua dhe janin, shumë frikim janin. Ja, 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 gjelem, ja. Shumë frikim janin. Ja, ja, lënë zot, lënë zot, pi zotit e gjelem. Dulla! Dulla, dulla. O, gjelem, lëve jam. Por be vlo. Kam rënë halë mëre une. Me kam rënë vlo kërënë halë. Me dullën, me kam. Se që ka dullë? Aj, pisë. Gjemë për me li pushtarë me shkue. Hej mëre vlo, ne kina fojtë se kina luna ta me vetë në katunë. Se bo pisë burën është, qenë burën është. He, pa baba i ti, vakte e danë, o koni rrëdhe me i qimetë. Bash pa du me jam atë burninjën, be. Pasha zotin, po. Edhe shumë shpejt kemi janë ikët. Sa ta sho? Mere babas pijeni dohan. Edhe që këtë laf mos ta njën. Edhe mos të morin vesht jashtë për këtë shka po thue. Janin shumë shpejt kemi janë ikët, bile. Ska ku shkon, mo. Eh, bre gjalli, ja. Jenis, bo në burë e në kutalis. Se me ty si aqetet. Henis, mos se nga mi qënë tanë. Se qëfar babë e ka aj, krejt vje sirë në ze.
O, hajde gjaljam, jaj, kahi, jaske, lëki. Bre. Po, vakti ka almo. Në vaktin? A, be miq, vaktin na kur dojna, jo kur doj dula. Kada, mësu bujt. Një me, një katun ka zavall pi dulës. Po, kada, dhe bojnë qarën. O, Abdullah! Hajde, vasinur, hajde! A je aty ja? Hajde. Mirë se ke ardhat. Mirë se gjithë ta dulë. Bërëm, ullëm. Ja, bre, ja, rëti. Nese, hajde, falim në derë. O, Abdullah. Falë, vasinur. Kisha lutë. Ma presivjet mas me mergjallin. Se kam po plan, do të toka me pënue, me livrue. E besa koft, në mot, mune ta që gjallin. U vëcanur? Ha. Ti mirë që ke ardhë, po... Kjo pun zven parasysh heq. Se, a di shka mund me thonë, kjerë. Se ka shumë tri që s'ka shku në shtri. Masena ti bëllë mire di se... Si mjef mu kjo nahi, ja? O, Abdullah. Po shumë le kena ngajtë mas babës tanë. A një saje në gëzu kur ka hinë puni që metë. Po valoj ti po del pak me e repë se aj. Halal të koftë. Ti, a kipen me këto fjalla jetë më provoku? Jo, Abdullah. Për në me e kam. Bashë pëmbot, qefi që shpema katunin. Valave vacenur, kur gjosë i shkon forca, qëka i shkon zemra. Bile i del pushkës për para, edhe grykën e shkrin. Po, a ndoshe nuk e shkrishtu, po veç bolt kish vullnet. E, dule, dule. Zjarë në gjenemi jeti. Një plom njeri, dy plom sejrë. A e pa të ofendima, i e të mblafdruhe. Jo, jam të t'livdu, o du. Ani bacinur, për si vjetë, sa problem? Ja bëjmë diqish, po mos fol dikuni që e këm liru për si vjetë. Edhe me vetu i ash i smut, ama për mot, s'ka ku të shkoj, mos ara. Edhe mos e më thuj, mos anajna, jo kështu. Usas, Abdullah. Ti që shtush, kur staroj këtë mirë, izën. Allaps. O, bab, ani me për në matelat Muhammedini me shku në shtria? Po, brebi. Bash, si vjetu përgatita me i punu tokës i për para. Pa i pistula, dashte me më orgjallin. E, bja jemi, kur s'ta qetë me njerës të ligë, do shmo bo ka ato. Pash zotin, që shë bono, bab? E, bja jemi, atë që së më ka hije hiq me e bon, e kom bon e. Të ligit me arre shpinën, e të pabesit me li besë, e që kjo ashtë. Po pse, o bab, a pa tjetër ato me vendosë për qëfar dë puna? Po i qimetin ndore e kanata, oj bjejme. Po tiri sa t'jo vije prej Zotit, s'kom i shku gatë, ngu e babën ti.